serbet të lujt valën shotën, të lujt atigjen, të lujt do valën mozaiku, ajo është konë edhe si kaqamak me boe, me mi përvjele, mi la durte. Ai në atim roki, ta është valla komi mësu edhe punë ditë e natë edhe... Për i në atit shkjeve. Edhe i mora gati tonat soliste. Ku mu 78 vjetë. 78 vjetë dhe vazhdojnë të valzoj akoma. Para me ka qenë një valtarë dhe Gjakovare Hasbje Kovaci, po e s'ka nejtë shumë, o martu, e ansamli kanë qenë veç serbe kretë. E u qelë një audicion, edhe patë kandidate, po serbe ma shumë, u pranova une edhe një turke e Mitrovicës. Po valën ma përqefi cilin e ke pasë? Se cilin e kje akoma, sepse... Valë ma përqefje, kom pas valët e nusëve Gjakovës, aty është dhe Hatigja, autorin, nuk më i me thonë koreografe, se koreografe dush me pas shkollën, fakultetin, autorin, asaj valës, unë jam. Kom shku në Gjakovë, i kom shti plakat me mi të regu do hapa, ma ndë e kom qitë në skenë, e që sa, që bakë, 40 vite ka nështëta që valja Vaj Hatigje, valja nuseve të Gjakovës. Apo, ja din vlerën këta 33 tona, valës tonë, traditës tonë? Po. A kanë fillu? Tash, a di qëka është puna? Tash ka njës pakës valja mu stilizu. Pak ma si stilizu me si, jo balet, po... Qashtu dyqysh? Në kojde. Atyre konë ma rëmë. Lujtë të monë burnishti, të monë granishti, po. Edhe veshja imitime shumë ka imitacione. Atyre kemi pas robat e originale, po. E ka njësë pakës... Me ndryshua, e? Me ndryshu pakës që musë po më pëlqenë. Edhe a diqka nuk po më pëlqenë. Se këmë thonë në shumë televizionë të më kanë thirë, nuk po më pëlqenë që to kanktarja, që po del me dekulte e me fiston e këtu, po del me knu, ato me vesha komtare, për marën më nishtë një shami edhe, qëka është aja? Qofse ki komtare, vesho dhe ti komtare. Qofse ti donë me fustan, që që ato vajzat të mrapa, me fustada moderne, s'po më pëlqen, edhe në përdarsma. Ansamblit ka njësë me hub vleften në përdarsma. Ne kemi pasë ndalume, të ka qitë pe punës, dhe ato drejtëreshe kemi pasë nonën e vetën surojtë, 8 vjetë. Ka qitë të kalone me garderobë, me shkuti, me valzu në përdarsma. E tash në përdarsma. Kush përshkon tash? Salat thati kanë. Na kur kemi valzu që ka jeme, kur kemi pasën Prishtinë. Unë për Prishtinës për njësëna. Po ka vlubre, sala, plëto konë. Edhe për jashta lypshin bileta, si në Gjakovë, si në Pejë, si në Prizrenë, si në për vendet e ish Jugoslavisë. Po. A djenë kësë që kanë ndryshu kështu koha, kanë ndryshu kërkesat, kanë ndryshu këndëshirat e qytetarëve për... Po, po,